mesazh ku i drejtohet fenomenit të cilës shqiptarët e bën fenomen Luiz Ejlli. Luiz, ajo çfarë unë doja të thoja nga ana ime si një njohëse e mirë e politikës shqiptare, si një njohëse e mirë e jotja, që në fillimet e tua të para, që në intervistën tonë të parë dikur në Radio Stinët, e duke ditur që ke qenë një djalë shpeshherë afër politikës shqiptare, por dhe larg, shpeshherë duke përfituar dhe nga politika shqiptare, por atë të cilën ndoshta nuk e ke kuptuar ende është që shqiptarët kanë treguar që kur një njeri ka nevojë bëhen të gjithë bashkë dhe ta zgjasin dorën ashtu si ta zgjatën ty. Por kjo nuk do thotë, Luiz Ejlli, që Shkodra blihet. Shkodra nuk blihet. Shkodra nuk shitet. Shkodra nuk preket. Shkodra ka nevojë për një drejtues që në fund të ditës ka nevojë të njohë Shkodrën, të njohë pikat kryesore të Shkodrës, e të kërkoj një drejtues i cili mund ta çojë përpara. Shkodra ka treguar gjithashtu që është besnike dhe ky është virtyti më i mirë që kanë gjithë shkodranët. Shkodra duhet të ecë përpara për ne, për të rinjtë shkodran, për familjarët tanë të cilët jetojnë atje, për miqtë tanë. Shkodra ka nevojë për një drejtues të fortë, besnik dhe jo tradhtar. Ju ftoj gjithë të mbështesni Bardh Spahin, i cili me vizionin e tij do të çojë përpara Shkodrën, i cili e njeh Shkodrën në pllamë të dorës dhe është afër.